Do të vijojmë transmetimin ton këtë herë me një tjetër intervistë për të komentuar fjalimin e Zotit Biden, por jo vetëm, edhe zgjedhjet presidenciale në SBA në tërësi të këtyre zhvillimeve politike atje. Kam kënaqësinë që në studio të kem Zotin Ben Andoni. Përshëndetje, faleminderit që jemi në RTS 24. Përshëndetje dhe mirësoqëri. Në këtë orë për të diskutuar këtë fjalim kaq të le të themi të pritur të Biden, si e pat, si e komenton? Po mendoj që ishte brenda shinave dhe e mendoj që sloganin kryesor që tha për të kaluar të themi pishtarin në një brez tjetër, tek të rinë, po mendoj që është një thirrje tashmë për të gjithë Amerikanët për të ushtruar në ato që quhen sot Gjenerata Z dhe Gjenerata Millennium, po më shumë Gjenerata Z, ju e dini që është Gjenerata 18-27. Ka një gjë interesante përsa i përket asaj që sot pam nga Zoti Biden, që ishte jashtëzakonisht i strukturuar dhe me këtë rast justifikoi dhe fundin e 6 muajve të tij, sepse ju e dini presioni shumë i madh i muajve të fundit, më falni ditëve të fundit ka qenë që ai duhet lindte edhe presidencë. Ishte që Zoti Biden ju besoi e ndoqët me kujdes, tha që ne morëm mandatin duke folur për presidencën e vet në pandemitë më të mëdha të shekullit, siç ishte pandemia. Madje quhet edhe depresion ekonomik. Po, dhe shtoi edhe depresionin ekonomik. Në gjuhën e komunikimit kjo ka një interes të jashtëzakonshëm, për arsyen e vet me që Amerika 100 vite më përpara, gati 100 vite më përpara, kaloi atë që quhet depresion i madh. Dhe ka qenë një nga momentet më të vështira të historisë së shtetit amerikan. Dhe duke u kthyer normalisht në këto dy pika, i mundua që të ringjallte me këtë pjesë komunikimi, atë pjesën e fjetur të demokratëve. Nga ana tjetër, me çfarë shikohet, ka pas një strategji shumë interesante të demokratëve. Unë personalisht besoj që ata e dinin që Zoti Biden do e kishte shumë të vështirë presidencën e dytë, por i duhesh që të mbanin një lloj regjistri të përbashkët të kandidatëve të Partisë Demokratike. Ju e dini që kandidaturat kanë qenë nga ekstremistët, për shembull si Zoti Sanders, që është jashtëzakonisht ekstremist, ka luftuar gjithmonë për një lloj të majte, e cila do e shkunte Shtetet e Bashkuara, deri ke personazhe të tjerë të cilit ishin të fragmentuar. Dhe u mendua shumë mirë që kjo pjesë e fjetur e Zotit Biden t'i mbante të bashkuar përballë një kandidati që është kaq i fortë të paktën në duke si Zotit Trump, por shumë i dobët në përmbajtje. Dhe Zotit Trump këtë tregon në çdo moment e para me akuzat e vazhdueshme, e dyta me kundërthënjet. Shumë e thotë me të drejtë, për shumën kur bët tani raportin për punën e hebrejve. Kandidatja që është për Balti ka bashortin në origjinë hebreje dhe i akuzon si anti-hebreje. Paradokset të tila ndërtojnë gjithmonë në gjuhën e komunikimit për të shkaktuar trandje. Por, po ta shikosh me kujdes, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe sidomos njerëzit të cilët janë pas Zotit Biden, normalisht kanë dashur të trandin një farë mënyrë edhe këtë moment shumë të vështirë të shtetit Amerikan. Për kundrejt gjithë qërave të tjera, shtetit Amerikan gjendet në përballje shumë të vështira, e para përsa i përket geopolitikës. Nuk është ai sot absolutisht shteti më i fort i cili regulonte shumë të themi ekuilibra në botë. Kemi tani për shumë situatën në Gaza, ku ata jo vetëm nuk kanë arritur ta frenojnë, por Zoti Netanyahu të paktën në teren disa herë ka snobuar. Dhe përgjigja ishte në orët e fundit, pak orë para Zotit Biden, Kongresin Amerikan, në fjalimin e Zotit Netanyahu, që jo vetëm nuk do të bëj hapa pas, pra i do të vazhdoj dhe ndërkohë salla u la e një pjesë shumë e madhe kongresistësh. E para sepse kjo ka prishur shumë imazhin e Shteteve të Bashkuara në botë,
ndërkohë që një pjesë shumë e madhe e aliatëve të Shteteve të Bashkuara dhe një pjesë vendeve me prestigj kanë filluar të njohin Shtetin e dytë ose në atë hapësirë Shtetin e dytë, Shtetin e Palestinës. Dhe po ti marrësh të gjitha këto elemente, tregon normalisht që përballja e Shtetit Amerikan do ishte shumë e vështirë me Zotin Biden. E para për sfidat që presin Shtetin Amerikan tani. Do të thonë një nga sfidat më të mëdha duhet sfida Azis me Kinën, përsa i përket të ardhmes së Tajvanit, ku Kina tashmë ka vendosur objektiva real përsa i përket ata i quajnë njëjtësim me Tajvanin, po në fakt ne dimë që është mirëfilli pushtim. Nga ana tjetër, ka probleme shumë të mëdha demokratike që demokracia pishtarë e botës, dhe po përdor fjalën pishtarë, sepse ky ishte slogani kryesor i zotit Biden, nuk është më pishtarë për demokracinë. Dhe madje institucionet kryesore që masin demokracinë thonë problemi më i madh i demokracisë sot është vetë demokracia. Dhe sensi është kjo demokraci që po eksportohet nga Shteti Amerikan. Dhe ishte hapi më i mirë që demokratët të bënin këtë lëvizje të mirë. Dhe si që thash pak më përpara, duhet zoti Biden për të bërë njëjtësimin dhe pastaj të kalosh kandidaturat tek një personazh si zonja Harris, që unë besoj do ketë një rrugë të vështirë, por të jemi të ndershëm. Që në momentet e para, ajo ishte afruar jashtëzakonisht zoti Trump në orët e fundit në exit polling që kishte bërë CNN-i, ishin 49 me 46 në favor të zotit Trump, po janë vetëm 3 pikë dhe është vetëm fillimi. Ndërkohë që fushatat e mbledhjes fundraiserat për zonjën Riser kanë punuar me intensitet të jashtëzakonshëm, dhe ashtu si nga ana tjetër është gjetë modaliteti që të gjithë fundraiserat që kanë punuar për zotin Biden të kalojnë fondet tek zonja në fjalë. Dhe ishte e përqme edhe mbështetja e zotit Biden edhe në këtë fjalim drejt Harris. A i e përmëndi e tha se ajo është e fort, ajo është e ardhmja, është shumë do të ecë përpara, do të thonë pati një mbështetje absolute, sikundër ka qenë edhe që në fillim kur ai dha dorëheqjen, që në ndër të tjera. Po, besoj që duhet të ishte e tillë. E para sepse zonja Harris ka qenë shumë afër politikave të tij si zëvendës presidente. Po nga ana tjetër ka mësuar dhe mënyrën e regjistrit se si do punohesh me këto lloj politikash. Por kuptohet që për zonjën Harris duhet një përvojë jashtëzakonshme ta kaloj këtë. Historia e Amerikës ka historira të tilla zëvendës presidentesh, por në këtë rast po përvohet për herë të parë një individ që të jemi të ndershëm, për shembull, nuk e ka staturën e për shembull të zonjës Hillary Clinton. Ajo ishte ajo, po, ai ka pas pozicion të jashtëzakonshëm, ajo ka qenë gati shumë sfiduese me Trumpin, por ajo ka qenë shumë sfiduese edhe si sekretare e shtetit. Dhe nga ana tjetër, me një bagazh të jashtëzakonshëm, historik, familjar, sepse ju e dini ishte bashortja e zotit Clinton, një personazh që me gjithë se ka dhe ajo dritjet e veta, për shumë se atë që ndodhi në Libi dhe të tjera, gjithë si ka treguar që ishte një grua e fort, një grua e cila me potencën e saj dhe me atë pjesën e traditës familjare amerikane, mund të shkonte më shumë. Për zonjën Harris, unë besoj që duhet pak problem pjesa familjare e origjinës, dhe unë besoj që zotit Trump vazhdimisht në mënyrën e komunikimit të tij ka për t'ia përdorur, por pjesa intelektuale, që më vjen keq ta them sot edhe në Shtetet e Bashkuara, nuk është se respektohet shumë. I ati saj është, ka qenë një studius i jashtëzakonshëm i Princeton, e jo më studius e jashtëzakonshme, kërkuese me origjinë indiane, mund të prekte këtë pjesën intelektuale, por fatkeqësisht sot Amerika shkon drejt zgjidhjeve shumë racionale dhe prandaj zoti Trump ka të lloj publiku që e ndjek që nuk mendon shumë me logjikë racionale. Po pse? Edhe kjo ka një logjikë.
Në momentin ku flasim, Amerika ka probleme të mëdha të brendshme. Për shembull, lexoj një artikull të një studiusi i cili merret me të drejtat e njeriut në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të themi tash të quajturat ligje të vogla, e bëjnë çdo shtetas amerikan që gati dhe pa dashje të përballet me të themi penalitete shumë të mëdha. Ndërkohë ke gati 38 milion amerikanë që janë nën kufirin e varfërisë. Kuptohet, Amerika është një vend me popullsi jashtëzakonisht madhe, po 38 milion nuk janë pak. Ndërkohë ke një pjesë të madhe veteranësh, të cilët trajtohen në mënyrë të themi mbijetese. Kuptohet, ata janë pjesa e ADN-së së Shteteve Bashkuara. Se Amerika është shumë e lidhur me veteranët, së mos ata që kanë mbajtur peshat e luftës. Dhe të gjitha këto do i duhet të adresojnë me politika ekonomike pjesa e demokratëve, që kini parasysh ka dhe një vështirësi shumë të madhe me atë mbështetje shumë të madhe që ka dhënë për Ukrainën. Nuk mund të tërhiqesh në pjesën siç besojnë disa duke i lënë Rusisë të themi gjërat që ka pushtuar, për arsyen e vetme se një gjë të tillë ajo ka për ta bërë edhe në pjesën që është në Moldavi, mund ta bëj shumë shpejt në pjesën baltike. Dhe në qoftë se do të vazhdoj bota e qytetëruar t'i lëshoj Rusisë çdo lloj interesi që ajo ka, më besoni është një humbje shumë e madhe. Prandaj kërkesa imediate e kësaj kohe ishte që jo vetëm të frenohet ky ekspansion, jo vetëm të jepet shpresë Ukrainës, jo vetëm NATO të ekzistojë, por NATO t'i tregojë dhëmbët Shteteve të Bashkuara, më falni, nga ana e Shteteve të Bashkuara që mban peshën Rusisë. Rëndësishme dhe në fakt ishte një nga pikat që përmendi edhe në fjalim zoti Biden, duke premtuar se në 6 muaj e fundit që do ketë, do të jetë president, do të mundohet të ndaloj Putin tekstualisht, do mundohet të mbrojë Ukrainën, edhe preku edhe luftën në Gaza, për të vazhduar atë që edhe ju po thonit, ndoshta në një analizë si e pat këtë koment. Kuptohet, më duket sikur ishte shiring shpresë, për arsyen e vetme që në kohën e fushatave, dhe ju e dini që zoti Trump me atë lloj diskursi që po mban i ka vendosur në alert të vërtet aleatët perëndimor. Një pjesë të tyre vërtet po e mbushin atë obligimin kryesor që është 2% të buxhetit të tyre të jetë për ushtrin. Por po ta mendosh me kujdes, është një nga fuqitë kryesore të botës, siç është Rusia, me kapacitet bërthamor enorm të jashtëzakonshëm, i cili vendoset para vendeve që prioritet në vendet e tyre kanë pasur ligjet e demokracisë dhe liberalizmin. Dhe këtë kanë munduar që ta eksportojnë në gjithë botën. Ju e dini tashmë, Europa, për posë problemeve që ka, të paktën është bërë pishtarin botë i vlerave demokratike. Ndërsa në qoftë se ti do ta militarizosh Europën siç kërkohet nga zoti Trump që të përballë këtë, unë mendoj që është jashtëzakonisht e vështirë. Ndërkohë që nga ekuacioni po hiqet gjithmonë Kina. Kina përbën një rrezikshmëri shumë të madhe e para për interesat ekonomike të Shteteve të Bashkuara. Por shumë vetëm t'ju them një element. Kina, në detin e Kinës jugore dhe lindore që ata e kanë, që tashmë po mundohen që ta bëjnë norm që është pronë e tyre, dhe për atë ka kontest kundërshtime dhe nga Filipine dhe nga vendet tjera, kalon gati 23% e ekonomisë botërore të oqeaneve. Llogaritë duke i zhveshur Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga fuqia ekonomike, nga interesat e përbotshme, unë mendoj që detyrat janë shumë të vështira dhe Amerika nuk mund të veproj do të pa Europën e bashkuar, ashtu si dhe për fuqit e reja që po lindi. Shumë është Afrika Jugut që po bëhet vënd potencial, si që është nga në tjetër Brazili, po bëhet vënd jashtëzakonshëm i fuqishëm. India që snobon Kinën, snobon edhe Rusin disa herë,
po i shfrytëzon të dyja dhe përdor kartën e vetës, zakonisht edhe kundër Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në këtë sens them që demokratët do e kenë shumë të vështirë. E para sepse kishin dy mandate me zotin Biden, kishin një moment me zotin Trump që u duk sikur u thye pas, dhe tashmë kanë një mandat të themi shumë të përfolur me zotin Biden. Por neve në intereson Kosova, unë mendoj që pa çka se Kosova nuk zinte pjesot ke fjalimi, dhe ne duhet mësohemi tashmë që me zhvillimet e reja që ka bota, Kosova do zëri gjithmonë vënd, gjithmonë e më të pakët. Neve në intereson sidomos administrata e zotit Biden, sepse ka qenë një pjesë administrate që e njite si askush tjetër realitetin e Kosovës. Uroj që në qovë se zonja Harris të fitoj, të ketë mundësi që një pjesë të tyre të ambante për interesat shqiptare, por me atë që shikohet realitetit dojetë shumë i vështirë. Vetë Biden në fjalimin që sa pëndoqëm, teksta ishte ndoshta pa dyshim edhe emocional, shprehej se demokracia është më rëndësishme se sa titulli. Amerika është e juaja, ideja Amerikës është në duart tuaj, fuqia është në duart tuaja, populli sundon, historia është në duart tuaja. Disa citate këto të presidentit Biden. Më dukën personalisht, më dukën patetike, sepse vetë zotin Biden e di që është demokracia e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që sot nuk funksionon si duhet. E para sepse premtimet demokratike janë premtime që kalojnë një mandat zakonshëm. Ndërkohë që mandati është vetëm 4 vjetë. Do të thonë zoti Biden po largohet, zonja Harris vërtet është pasuese e tij, po me shumë gjasa do veproj me një logjik krejt tjetër, siç u thash pak më parë, do ofrohet ke gjeneratat e tjera, ke Z generation, ke millennium generation dhe tjera, po e kupton. Dhe logjika e tyre është logjik krejt tjetër nga kjo pjesa patetike e demokracisë që vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës disa herë kanë treguar që nuk është se respektojnë shumë, se vetë kandidatura e zotit Trump ka treguar që Amerika ka probleme, për shembull në sistemin e drejtësisë. Në qovë se sistemi i drejtësisë do ishte realisht i pandikuar, unë besoj që ballafaqimi parë i zotit Trump do ishte pikërisht me drejtësinë. Dhe i nuk do kalon të shumë gjëra, shumë si problemet e veta të zotit Biden. Po, së fundi, shumë si dhe vetë problemet e zotit Biden me drejtësinë. Dhe po them që është vetë demokracia amerikane të ashi që kur fletë për sloganet, të regon normalisht që ti thjesht do të përdorë si çengel demokracinë. Po më ndoj që do prevaloj shumë shpejt pjesa ekonomike dhe pjesa ushtarake, dhe sidomos problemet e mëdha shumë sociale, sepse ato që u thash pak më parë janë gati 400.000 ligje të vogla të themi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat ja u vështirësojnë shumë jetën amerikanëve të thjeshtë, ose fashat e lira që vinë nga klasa e mesme dhe poshtë për të përballur jetën e zakonshme. Dhe ti nuk mund të përballesh gjithkohon me gjoba ose të themi me ashpërsinë e policisë tyre federale, ku për shembull çdo vit neve për shembull marrim vetëm rastet, bëhen mediatike vetëm rastet më ekstreme, po në Amerikë thuhet që ka dhjetra të vrarë nga policia me shkaqe gati të themi të thjeshta. Për gjatë fjalimit u duk sikur do të jep të rëndësie dhe arritjeve të tij për gjatë viteve të presidencës, si ishin edhe rekordet në 60 milion vende pune, kryesisht në shëndetësi më shumë se kur u shpreh. Po, unë mendoj që kjo është nga pjesët më pozitive të tij. E para sepse u kalua impakti shumë i vështirë i Covidit. Po, dhe mbi gjitha, po, në vitin e parë, dhe mbi gjitha u bë një përpjekje për të ringjallur reformën shëndetësore që ka qenë një nga pilarët e reformave që bëri zoti Obama. Dhe duke pasur këtë përvojë, duke pasur dhe këshilltarët e zotit Obama, unë mendoj që
Amerika bëri diçka për sa i përket pjesës shëndetësore, dhe ishte ajo pjesë e cila e, të themi, e fashiti pak atë, atë momentumin kur publiku ishte shumë kritik ndaj përballjeve të Zotit Trump më përpara me shëndetësinë. Po pastaj erdhi dhe problemi i abortit dhe problemet të tjera, që mendoj që administrata Biden u mundua t'i përballte, por duhet jemi koshient për diçka. Janë përballur me dy momente shumë të vështira, momenti luftës në Ukrainë, një moment i pa precedent, dhe momenti tashmë në Gaza që Zoti Netanyahu, me gjithë ndihmën shumë të madhe që ka marrë prej demokratëve, po e ka ulur shumë kredon e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, lindjen e mesme, ku administrata e Zotit Biden, dhe këtu duhet i njihet si një nga gjërat e mira që bërin politikën e jashtme, sa filloi që të taronte jashtëzakonisht mirë lidhjet të reja nëpërmjet lindjes së mesme, e para të fashiste Iranin, nëpërmjet fuqizimit të Arabisë Saudite, aleancat të tjera më të mira, për shkak që bëri Izraeli pak para luftës me vendet e lindjes së mesme, por që tashmë janë hedhur poshtë. Dhe mendoj që kishte se çfarë të thoshte për këtë pjesë, ashtu siç ishte pjesa shumë e vështirë tashmë e dy luftrave që i kanë dalë nga kontrolli Shtetet Bashkuara. Është vërtet. Zotë Antoni, ju falenderoj shumë për të gjitha opinionet dhe për këtë bisedë që kishit me ne në RTS 24. Faleminderit.